Ka nisur pelegrinazhi 13 javor në kishën e Shenandout në qytetin e Laçit. Besimtarë të shumtë janë drejtuar këtë të martë kodrës mbi këtë qytet për të gjetur ngrohtësi shpirtërore, duke drejtuar lutjet e tyre për qetësi, shëndet, harmoni dhe begati. Janë nga çdo ska i vendit dhe përfaqësojnë besime të ndryshme, por janë të devotshëm në kishën e Shenandout pasi besojnë në mrekullinë e saj. Një pjesë e madhe besimtarëve janë të rinj, të cilët shprehen se kisha e Shenandout është i vetmi vend, të cilit i adresojnë çdo kërkesë, pasi janë të bindur se ky vend ka bërë mrekulli të mëdha. Është vend që ka dhënë prova zotri. Edhe shumë shpresë sa jetojmë se dy jetë si kokur. Besoj se kanë goxha interes pasi këtu i shohim gjithë ata të besimeve të ndryshme, padyshim se edhe ato besimit krishterë vin pothuajse të gjithë, dhe unë jam një ndër ta dhe nuk hezitoj të vi. Sa vin edhe shtohet interesi për kishën e Shenandout, i vetmi shenjt i shqiptarëve të cilët besojnë. Thënë drejtën, mu më bëhet qefi që rinia vazhdon pelegrinazhin në vendet e shenjta, sepse brezi jam me pak më të vjetër, moshën e rinis nuk e kemi pas këtë moshën e fëmijëris. Çdo të marrë edhe, këtu në Lashojnë, këtu poshtë. Je nga Laçi? Po, po, Lashojnë. Është vend i shenjtë, vend i bukur. Për të garantuar mbarvajtjen e pelegrinazhit janë angazhuar forca të shumta të policisë nga drejtoria e policisë qarkut Lezhë, të cilët kanë hartuar një plan masash. Këtë vit është bërë i mundur edhe zjerimi i rrugës që të çon drejt këtij vendi të shenjtë, çka do të ndihmojë në lehtësimin e lëvizjes së mjeteve.